Është dhënë fjala përfundimtare në rastin ndaj katër të akuzuarave shtetase të Republikës së Shqipërisë, i njohur si rasti i fallxhoreve të mërkurën në gjykatën themelore të Prizrenit Dega Suharek. Në këtë seancë u deklaruan të akuzuarat Besnike Hymrellaj, Lumturie Shahini, Elena Muhaxheri dhe Valentina Muhaxhiri, si dhe u dha fjala përfundimtare nga mbrojtja dhe prokuroria. Ato akuzohen se në vitin 2012 dhe në fillim të vitit 2013, me qëllim të përvetësimit të kundërligjshëm, kanë shkuar në përshtëpitë të dëmtuarve, kinse për të kërkuar lëmosh dhe gjatë kontaktit me të dëmtuarat sipas akt akuzës, u thonë atyre se din ta parashikojnë fatin dhe mund t'i pastrojnë nga të këqijat. Prokuroria pretendon se të akuzuarat i kanë bindur të dëmtuarat se në mënyrë që falli të ketë sukses, ato duhet të sjellin tërësasinë e arit që ato disponojnë. Këta ari të pandehurat e pështjellin në një rrobë dhe u ajapin të dëmtuarve që ta vendosin në dhomë dhe të mos e hapin për 5 orë. Akt akuza thot se gjatë kësaj procedure të akuzuarat i mashtrojnë të dëmtuarat dhe u amarrin arin. Të akuzuarat nuk kanë pranuar se kanë qenë në komuna tjera për të cilat i ngarkon akt akuza, përveç Besnike Hymrellaj e cila ka pranuar që ka qenë në fshatin Blas të Suarekës. Ndërsa të gjitha të akuzuarat kanë thënë se nuk din të qesin fall dhe se në Kosovë kanë ardhur për tregti. Prokurori i shtetit mbeti pranë akt akuzës që të njëjta të shpallën fajtore dhe të dënohen sipas ligjit. Mbrojtësit e të akuzuarve kundërshtuan akt akuzën, duke konsideruar që gjykata nuk duhet t'u afal besimin të dëmtuarve, pasi që të njëjtat nuk kanë mundur të bëjnë identifikimin e klientëve të tyre. Prokuroria pretendon se të akuzuarat kanë ushtruar veprimtarinë e tyre të kundërligjshme në së paku 7 raste të ndryshme. Të premten do të shpallet akt gjykimi për këtë rast.